në shtetin e Pejës? Si shka bërë të ditur, ministresha e drejtësisë e cila muajin e kaluar e ka vizituar qytetin e Pejës, përkatësisht prokurorinë themelore në Pejë, se ka mësuar nga kjo prokurori se janë, nga janari deri në shtator, rreth 258 raste të dhunës në familje në të raportuara në territorin e Pejës. A dijen shkaktarët pse me pas këtë numër ka që i madhë në Pejë, ka ndonjë farë? Në fakt, ende zyrtarisht nuk ka ndonjë konkluzë rreth kësaj, mirë po si dihet me siguri gjithçka fillon nga gjendja ekonomike dhe numri i të papunëve, këtë po e aludoj unë, por jo zyrtarisht nuk kemi marur ende ndonjë konkluzion. Valdren, para do dite, kolegujnë Lori Kajtazën pyti, tha, kën ki qef me po pjese Big Brotherit, unë e thash, kom qef mi po politikantë. A pritet me kënë Gazmet Magjeri, kryetari Pejës, pjese Bigut? A pritet, po mendon? Po. Peja ka ende pun, deri në mandatin, deri në përfundimin e mandatit legjitim të kryetarit e Pejës, mirë po duke pasur parasysh disa sjellje të tij, sidomos në raport me mediat, do të ishte shumë show ta shihnim Gazmet Magjeri në pjesë e Big Brother. Përgjigjemi. Përgjigjemi. Faleminderit shumë Valdren. Edhe për ju, ditë të mbarë dhe vikend të mirë. Gjithashtu, faleminderit shumë. Mirë, miqdashur, tani po lidhemi direkt me qytetin e Prizrenit. Nuhi Saliu na pret atje ashtu si çdo ditë tjetër. Mirëmëngjes, Nuhi, për ty dhe mirëmëngjes për gjithë qytetarët e Prizrenit. Mirëmëngjesi për ju, për shikuesit, për gjithë Kosovën dhe kudo që na ndjekin në këto momente. Mirëmëngjes. U ke vendosur sot me na dërgu në cilën pjesë? Jam në lagjën Tavahane, për e të lumbardit në afërsit e gjimnazit shëqëror e Remzia Demaj. Dhe flasë për qështjen e siguris në përshkollat e Prizrenit, dje mëngjesin e ditës... A problemet tila edhe në Prizren, sepse po raportohet për problematika gjitha ndej Kosovës? Ka probleme, por raset për fatet e shpesh kombanë të izoluara. Po dje policia në mëngjes ka realizuar një plan operativ të befasishëm duke kontroluar në për autobus në zënësit të cilet u thënë në për në shkollat e qytetit. Fatmirësisht nuk është gjetur asgjë kundërligjshme, por se janë kontroluar në zënësit në të cilet ka pasur dyshime në të kaluarën se pombajnë mjetet e ftohta apo edhe ndonjëherë ka ndodhur që të kenë edhe armbajtje pa leje. Pastaj, ka rastet të dhunës, po janë sporadike, nërsa një rast që ka ndodhur vitin e kaluar nuk ka pasur buj mediale dhe ka qenë një rast izoluar, ku për fat të keq, 20 bashkëmoshatar, do më thënë nxënës të klasës e 5, e kanë dhunuar një shok të tyre, pra bashkëmoshatarën e tyre, duke i shkaktuar lëndime të rënda trupore, dhe fatmirësisht Quni i është rikthyer shkollës dhe tani është edhe në gjendje të mirë, por ky rast ka mbetur i izoluar si nga institucionet arsimore të komunës e Prizrenit, por edhe policia. Mendoj se rastet tila nuk duhet të lejon të ndodhin në të ardhmen dhe të punohet më shumë që nxënësit të mos konfliktohen, të mos ushtrojnë dhunë njëri ndaj tjetrit e sidomos në mënyrë grupore sikur se ka ndodhur ky rast. A kanë staf të sigurimit shkollat edhe a ka zyrtar policor civil që ende na për oborët e shkollës? Staf i sigurimit qëndron vetëm në përhyrje të objekteve. Do më thanë, një eventualisht dy pjestar të sigurimit, por që këto raste pëndodhin edhe jashtë hapsirave shkollore. Në është problemi. Ne për fatë e keqë kemi pasur edhe një rast të vrasjes e një nxënësit cili ka ndodhur para 4 vitesh dhe rasti ka ndodhur jashtë hapsirave shkollore. Por sigurisht problemet nisin shkollë. Kemi pas edhe në Prishtinës, në afërsit Prishtinës, me një fshat, një nxënës e cili është sulmuar dhe fatkeqësisht si kam bjetu plagëve. Dikun i mitur ka qenë dhe sigurisht nga të miturit, nga shumë. Që që janë të mitur, para me ndoti 20 nxënës të klasës 5, të ushtrojnë dhunë nda një shoku të tyra.
Mirë, Nuhe, të faleminderit shumë, po? Edhe një lajm. Tjetër. Shqetësim, është lajm i mirë. Një shqetësim tjetër që është në rritje, ka grupe nxënësve të cilët detyrojnë bashkëmoshatarët e tyre që të sjellin para në shkollë. Përndryshe ata nuk atyre do të ndalohet ardha në shkollë dhe po ushtrohet një farë presioni edhe psiqik ndaj këtyre fëmijëve. Do më thënë, policia është e njohur për këto raste. Kush kë po e obligon? Qen ka informacion interesant. Kush kë po e obligon me... Grupe nxënësve detyrojnë shokët e tyre të klasës, të shkollës, që të sjellin para. Për ndryshe, atyre u andalojnë ardhjën në përshkollë, ushtrojnë presion të jashtëzakonshëm dhe policia është e njoftuar me këto raste. Me sa kam informacione, sipas burimeve brenda policisë, 12 deri 13 raste janë duke u hetuar dhe besoj se do të parandalohet kjo dukuri shumë e keqe në përshkollat e Prizrenit. Mirë, Nuhet, faleminderit shumë për këtë përmbledhje që solli sot në emisionin e mëngjesit. Të urojmë një vikend të mirë, të qetë. Faleminderit, ditë fundjavë të mbarë edhe juve. Faleminderit shumë.